أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. بسم الله الرحمن الرحيم من الله تجيح مشيش مشروس فلندعيمة تكون مدهم الله وشكله Paqja dhe bekimi Allahu qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, i dashmi jon sallallahu alayhi wasallam, në një këshill që ja jep të gjithë ummetit të tij, thot sikur se transmetohet në hadithin e saktë, e këthiru min dhikri hadimin leddat, au hadimin leddat. Thot i dashmion sallallahu aleyhi vësallem, duke na përkujtu të gjithë dhe neve, shtojemi sa më shumë përmendje e asaj që i prish kjefet, ose ja shkatron njeriut ato qefet, planet e veta. A nuk e keni vërre vlezën të dashën që robi ka një tafmot madhe, a nuk e shihni që robi gjithmonë bën plane shumë afatgjate, ndoshta e zhvillon shumë tregtinë e tij, biznesin e tij, ndoshta fillon duke ndërtu një shtëpi sa më të bukur, sa më të mirë, duke mbledh pasuri sa më të madhe, dikush tjetër duke e shtu pushtetin e ti, duke e zgjeru mretnin e ti, dhe në një moment të cili nuk e priste, të gjithë këto plane zhduken, të gjithë këto plane shkatrohen, dhe nuk merë me vetën e ti, vetëm se disa centimetra dhe në një ngrobë të erë. Kjo është e gjithë pasunia që e merë. Kjo është e gjithë ajo ai pushteti që më. Pra njeriu nuk do të thotë që ai mos ta përkujtoj, mos mundohet në këtë dynja, nuk është të thonë që njeriu mos ta mbledhë pasurinë, mirëpo mos lutohet i dari pas kësaj gjëje. Pra robi duhet të punojë këtë jetë, do të mbledhë pasurinë, nuk është problem. Le të ketë post të mirë, mirëpo që një duke menuar se i ditë do ta lejë. Jeti përgatit për këtë ditë, duhet që robi, në qofë se mbledh pasunin e ti, ta mbledhi me qëllimin që kjo pasunit bëhet për te ngriti gradësh në xhennet. Le të ketë postin drejtus, mirë po, le ta ketë këtë post si një ndihmes që ai futet në xhennet, dhe jo një përgjësi që ai do t'japi llogari para Allahut subhanahu wa ta'ala, se si e ka shfrytzu dhe e ka shfrytzu atë mirësi që Allah subhanahu wa ta'ala ja ka dhënë. I dashmion sallallahu alaihi wa sallam në një hadith të saktë thotë: "Lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an arba." Ditën e kiametit nuk do të shkunde, nuk do të lëvizin këmbët e robit derisa të pyetet për katër gjëra. Midis tyre, për pasunin si e ka mbledh dhe si e ka shpenzu, a e ka mbledh me halalin dhe e ka shpenzu në halal, dhe të pyetet robi për rinin e ti se ku e ka qu, a e ka qu në haram, apo e ka qu rinin e ti duke adhuru Allah subhanahu wa ta'ala dhe duke u po pjesë e hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam, ku 7 persona, 7 bukur personash, ditën e kiametit do të futen në ndjenjen e arshit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë
ditë kur dielli do të jetë shumë afër kokave të njerëzve dhe nuk do të ketë hije vetëm se arshi i Allahut subhanahu wa taala. Mirpo nuk ka leje më ufut në hijen e këtij arshi vetëm se ai person të cilin Allahu subhanahu wa taala ka dhënë leje. Dhe njëri prej të cilëve do të futet në hijen e arshit ditën e kiametit është ai djalosh i cili arritur duke ju bindë Allahu subhanahu wa ta'ala, duke ju largu haramit. Pse? Sepse vetë rinia, në rini robi, ka më shumë energji, është ma aktiv, ka më shumë fuqi, dhe në qoftë të se, i shfrytëzon të gjona, ashtu si kurse do Allahu subhanahu wa ta'ala, pra, lufton me epshin e ti, lufton me të keqen në të cilën e cytë shejtani mallkum dhe mundohet t'i bindet Allahut fuqiplot, duke qenë se e ka fuqi, e ka, është aktiv, është energji, ka plot, ka energji të madhe, mirë po, nuk e shfrytëzon haram, po e shfrytëzon halal, atëhere, i e shpërblen Allahut subhanahu wa ta'ala me një shpërblim të madh, duke e futur në hijen e arshit të tij ditën e kiametit. Dhe një ditë për ditësh i dashpion sallallahu alaihi wasallam i thot Ibn Omeri, sahabiu të nderuar, i thot: "Kun fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil." Je në dynja ashtu sikur se është një i huaj. Kur shkon në një vend që ti nuk e njeh, nuk është vendi jot, je i huaj në atë vend. Shkon për pak kohë dhe largohesh. E u abiru se bin, orse, si kurse një shtetar, i person i cili është në levizje, ndalon prehet në një dhe, pastaj merë plashkat dhe largohet. Pra këshu duhet tjetë besimtari në këtë dynja. Kemi dalë, kemi hynë nga një derë, edhe presim që ne tashti të dalim nga kjo derë. Kemi hynë dynja, kemi ardhur në këtë dynja, dhe prejesim kur të nabi momenti që të nabi e petë leje dhe dalë nga kjo dynja. Mirë po kjo leje nuk është në dorën tonë, nuk është me qefin tonë, është pa dëshirën tonë, është pa qefin tonë. Do dalim një ditë, gjithë kushit, s'ka një një që do jeti përjetëshëm në këtë dynja, mirë po puna është se kjo derë ku të qohë, dy dyrë ka robin, i derë e cila të qonë në gjennet dhe i derë e cila të qonë në gjennet. Zgjidhe me, si kur se ne i kemi parasysh gjennetin, parajse në Allahu subhanahu wa ta'ala, ato mirësi të pafund, dhe në anën tjetër ne shofim zjallin. Ashtu si kur se e shef në jetën tatë për të diqve dhe mundohu që të shkosh edhe të avesh dorën tatën e zjallin e gjennemin. Ku kjo zjallë është një për 17 pjesëve të zjarrit të xhehenemit që e ka bëu Allahu subhanahu wa taala për ata të cilët nuk i binden. Pra vëllezër, i kemi parasysh të gjitha. Rrugën tonë e zgjedhim. Ne lutim Allahun subhanahu wa taala që na mundësojë ne që të dalim nga ajo derë e cila na çon në xhenet. Mirpo, nuk bëhet kjo gjë. Kot pa u munu dhe pa u lot njeriu. Kun fi dunja ke enne ke gharib, e u abiru se bi. Je në këtë dunja si një huj, ose si një shtektar, kshu do tjetë besimtari në këtë dunja, mundohet që të lej një gjurë të kajrit, që të lej një pun të kajrit, që të dali par Allahum subhanahu wa ta'ala, dhe të jetë i justifikum me një pun të mirë. I dashmion sallallahu alaihi wasallam në një hadith të saktë thotë: "Idha arada Allahu bi 'abdin khayran ista'mala." Qalu: "Kayfa yasta'miluhu ya Rasul Allah?" Qal: "Yuwaffiquhu li 'amalin salihin thumma yaqbidhuhu 'alayhi." Një hadith i madh. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam: "Nëse Allahu fuqiplot do të mbrojë në ti mirësi, e përdor atë." U habitën sahabët dhe e pyetën të dashurin tonë sallallahu alaihi wasallam: "Wa kayfa yasta'miluhu ya Rasulullah?" Dhe si e përdor Allahu i madhëruar robin e tij
Çfarë thotë i dashmi jonë sallallahu alaihi wasallam? Ju wafiqhu li amalin salih. Ja vi marë që të bëjë një punë të mirë. Jo vetëm kaq. Thumma yaqbidhu alaihi. Mirë po, ja vi marë që të bëjë një punë të hajrit dhe pastaj ja merë shpirtin kë ajo punë. Ja merë shpirtin kë ajo punë. Pra në qoftë se e shikon dëkën i cili ka vdek duke falë namaz, ose e gjen një person i cili ka ndruje duke qenë agjënushëm, ose e gjen një person i cili të cilin e gjen vdekja duke bërë një vepër të mirë, dijeni se Allahu subhanahu wa ta'ala ka dashur mirësi për atë. Dijeni se Allahu subhanahu wa ta'ala ka përdor atë rob, e ka shfrytzuar në mënyrën më të mirë. Pse? Ja solli marë që ajtë bëjë një punë të hajrit dhe ja myllin këtë jetë me këtë punë të hajrit, me këtë punë të mirë. Mirë bëllëzën të dashur, myllja jetës me një punë të mirë, dijeni se është një dëshmi që ky rob është për banorët e xhenetit me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Mos pretendojmë neve se një person i cili rrigjet ditën duke pia kërta mëllë jetën, duke thonë la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mos pretendojmë se i person një cili rrigjet ditën duke po haram dhe ta mëllë jetën me një punë të hajri. Jo. Mirë po, ashtu si kurse e mësot robi vetën e ti në këtë dynja, ashtu dhe dëgjë i fundin. Në qoftë të sërlezën të dashën, mundohemi që ne ta kemi menjën tonë vetëm në punët e hajrit, vetëm në punët e mira, dijemi vlezën të dashën se inshallah keni për ta gjithë vdekjen, ka për ta gjithë vdekjen, çdo njëri prej nesh duke bëjë një punë hajrit, duke thonë një fjalë madhe, duke thonë një fjalë mirë, dhe të regohet se në një mësim, u përmend hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe ky hadith është hadithi i fundit tek Sahihul Bukhari, libri më i saktë dhe më i vërtetë pas librit të Allahut subhanahu wa taala, që mbledh në vetën e tij hadithet dhe thënien e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe ka dëshmuar gjithë ummeti se ky libër është i saktë. Pra, kemi librin e Allahut që na nuk ka dyshje në saktësinë e tij, dhe pas tij vjen libri i Imam Buhariut. Hadithi i fundit, të cilin e përmend Imam Buhariu ke ky, është një hadith i shkurtër, i vogël, i lehtë për të marrë mend. Thotë i dashmi jon sallallahu alaihi wasallam: "Keni mentale khafifetani ala nisa, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman." Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Thot i dashmion sallallahu alaihi wa sallam, dy fjallë të lehta më thonë, mirë po të rënda më peshore, dhe të dashme dhe ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Dy fjallë të lehta, mahen men, mirë po të dashme dhe ka Allahu subhanahu wa ta'ala të rënda më peshore. I një gjëmë të fjallë, e një gjëmë këtë hadith, i burri vjetër mosh, dhe i thot ati i thëmësit, a ka mundësi të një thush edhe i herë të dy fjallë? Ja përsëri, i herë dy dhe i sa i mësoj gjaja, i mësoj këtë fjallë, si? Dy fjallë të lehta me i thonë, të rëndan pëshore, të dashme të këllohu subhanahu wa ta'ala, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-adhim. I madhërum është Allahu, dhe ati i takon falëndërimi, i madhërum është Allahu subhanahu wa ta'ala, i gjithë fuqishmi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-adhim. Dhe kjo gjaje nuk takon të në një vetëm sërrin dhe duke e thonë. Allah i dashëm, dy fjallë, të leta më thonë, të rënda pëshore, dashëm të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-adhim. Një ditë për ditësh e qunë shpejt në urgjensë në spital, mosha për vetëm, dhe pushtohen mjekët muslimon ka hajrë, saj mjekët muslimon kër e shëfë, muslimonit duke ndruje
vjetë ta kujton Allahu subhanahu wa taala. E jo më gjen anë një që do prap ti e gati duke ranë futi çtymë në marokun e ty. Por sa i mjeku musliman për kujton Allahu subhanahu wa taala. Ne i shtof Zoti në gjinin tonë. Dhe një djalosh kur e pa se atij po i vinte vdekja, i afrohet mi thon o xhaje thuj la ilahe illallah. Mirë po, qëfar thot kjo gjaja, e kap këtë mjekun dhe i thot, o doktor, janë dy fjallë, të leta me i thot, të ronda mbeshore, të dashme të kallahu, subhanallahi, wa bihamdi, subhanallahi l'adhim, edhe në dronjerë. Pra, lezën dashëm, u lidh me këto dy fjallë, u lidh me këtë hadith ma profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili e nëzit besimtarin që ta përmendja Allahun sa më shumë dhe mi distyre dhe këto dy fjallë të lehta dhe ja mor një shpirtin në këtë gjendje. Pra lezën të dashur, ashtu si kurse ta mësosh dhe të tate, ashtu do të kemë drobi edhe të kemë e ti. Në një hadith tjetër të sakt, thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, men ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'a. Ai i cili e don takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala, e don Allahun takimin me te. Si është kjo punë? Çdo kush e urren vdekjen. Mirpo çfarë thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam? Dhe që do e shpjegojmë në një hadith tjetër, thotë kër i vjen vdekja robi, i vjen meleku i vdekjes me formën më të bukur. Dhe në ato momente robi, kur sheh këto mirësi, e do të takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Mirë po, a i cili ka bo zullum vetës ti, i vjen meleku i vdekjes në një formë të keqe, në një formë të egrë, dhe robi në këto momente nuk dënë me i dalë për para Allahut subhanahu wa ta'ala. E urren, sepse e din se qëfar pret, dhe Allahu me madhin e vetë e urren takimin me të robë, edhe i shpërndahën trupi dhe i den gjithë siklet. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që mos në gjejmë ne dhe vdekja vetëm se besimtar. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që mos në gjejmë vdekja neve vetëm se duke dëshmu la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. E lusim Allahun fuqiplot, që ti bashkoj zemrën tona, na i fali neve gjunahet tona, na japi Allahun me madhin e vetë bereqet, në vetën tonë, në familjen tonë, në pasurin tonë, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti ndihmoj muslimanët ku do ku janë, wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.